Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Drejtuesi i SPAK Altin Dumani denoncon kërcënimet nga krimi organizuar, presione të gjithanshme për të mos lejuar të jepet fund pandëshkueshmërisë. Publikohet video autorit të vendosjes së tritolit në shtëpinë e deputetit demokrat Xhelal Mziu, i njëjti person dyshohet se qëndron pas disa ngjarjeve të rënda. Aksi Qukës Qaf Ploç vijon të jeti blokuar në lotin e 3, kompania ka nisur heqjen e shkëmbinjve, lëvizja e mjeteve bëhet nëpërmjet një bypassi provizor. Vjojmë të njihemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani deklaroi në një takim në Bruksel se institucioni që drejton është përballur me kërcënime nga krimi organizuar. Ai nënvizoi se presioni ndaj SPAK ka qenë i gjithanshëm, ndërkohë që publiku pret që të jepet fund pandëshkueshmërisë. Gjatë një vizite zyrtare në Bruksel, kreu i SPAK Altin Dumani diskutoi vështirësitë që ka hasur ky institucion gjatë 6 viteve të tij të ekzistencës. Vështirësitë kryesore kishin të bënin me organizimin e institucionit, me bërjen funksional të institucionit. Vështirësi tjetër që ishte presioni në cilin e gjendeshim, presioni i publikut i cili kërkonte rezultate pasi SPAK shihej atje si një shpresë për dhënje fund të pandëshkueshmërisë. Ndërsa pritshmëritë ishin të mëdha, realisht mundësitë tona ishin të kufizuara. Tjetër vështirësi është menaxhimi i presioneve dhe i kërcënimeve të ndryshme që vinin në drejtim të prokurorisë, por edhe të prokurorëve të posaçëm, nga politika, nga media, por sidomos nga krimi organizuar. Ai e përshkroi SPAK-un si një model të reformës në drejtësi, duke u ndërtuar mbi parime si pavarësia, profesionalizmi dhe besimi i publikut. Më e rëndësishmja për të patur një institucion të suksesshëm të ndjekjes penale është pavarësia e institucionit. Dhe kur themi pavarësia, kemi parasysh pavarësinë e brendshme, pra që prokurorët janë të pavarur në ushtrimin e ndjekjes penale nga drejtuesi i prokurorisë apo edhe nga pikpamja hierarkike, ata janë zotë të çështjes, dhe pavarësia e jashtme, që thotë pavarësia nga pushtetet e tjera. Procesi i përzgjedhjes së prokurorëve dhe hetuesve të byrosë kombëtare të hetimit është një proces i vështirë, ku kalohet nëpër shumë filtra. Tjetër ishte një vështirësi dhe një sfidë ishte krimi i besimit tek partnerët. Dumani theksoi se Shqipëria është kthyer nga një vend që priste informacion në një burim inteligjence për partnerët evropian. Kreu i SPAK vuri në dukje se rrjedhët shqiptare të krimit operojnë në pothuajse të gjitha vendet e BE-s, por edhe në SBA e Amerikën Latine, çka e bën bashkëpunimin ndërkombëtar të domosdoshëm. Që prej mëngjesit të kësaj të hëne, policia e Pukës ka rrethuar një banesë të braktisur në fshatin Rosh të Fusharzit, ku fshihen 2 persona në kërkim. Njëri prej tyre, identifikuar si Julian Cumraku, 24 vjeç, ka refuzuar të dorëzohet dhe ka kërcënuar forcat e policisë se do të qellojë në rast se ata nuk tërhiqen. Personi i dytë është Arbenuka, i cili më herët ka qenë në ndjekje nga strukturat e antiterrorit. Në vendngjarje kanë bëritur edhe forcat Renea, të cilët prej disa orësh po bëjnë thirrje me megafon për dorëzim. Burimet bëjnë me dije se të 2 personat janë të armatosur dhe me rrezikshmëri të lartë. Kamerat e sigurisë së bizneseve kanë fiksuar autorin e vendosjes së tritolit në vilën e deputetit të Partisë Demokratike, Xhelal Mziu. Nga pamjet shihet një person me biçikletë dhe i maskuar që aktivizon eksplozivin. Hetuesit kanë dyshime se ai është autori dhe i shpërthimit në një lokal në Kamës dhe i disa ngjarjeve të tjera të rënda. Këto janë pamjet e siguruara nga Vision Plus që tregojnë autorin e dyshuar të vendosjes së tritolit në banesën e deputetit të PD-s Xhelal Mziu. Ngjarje ndodhur më 19 shtator. Kamerat e sigurisë së banesës së Mziut kanë qenë të fikura, por disa kamera të tjera kanë kapur momentin që tregojnë lëvizjet e personit, i cili dyshohet si autori disa ngjarjeve të rënda.
Burime pranë grupit hetimor shprehen se ka dyshime se i njëjti person mund të jetë autor edhe i shpërthimit me tritol në një lokal në Kamëz. Autori, ende pa identifikuar nga Blut, dyshohet se fshihet pas të paktën 6 shpërthimeve të tjera të ndodhura gjatë vitit të fundit në Kamëz dhe në zona të ndryshme të kryeqytetit. Skenari është i njëjtë në çdo rast, ku autori shfaqet i maskuar, shpesh i veshur si punëtor ose me rroba të errta. Vendos lëndën shpërthyese dhe largohet me biçikletë, duke humbur gjurmët përpara mbërritjes së policisë. Ndërkohë, detajet e reja dalin në dritë për shpërthimin tek lokali në Kamëz, ku më herët u kapën 3 persona: Jeton Lami, Florin Domi dhe Flogert Mzhika. Vetëm ky i fundit ndodhet në qeli, pasi Lami dhe Doni u lanë në arrest shtëpie nga gjykata. Burime bëjnë me dije se disa ditë para shpërthimit eksplozivit, Domi ka kontaktuar pronarin e lokalit Sajmir Sinën për ta çuar drejt një takimi me Jeton Lamin. Referuar dëshmisë, Lami e ka kërcënuar hapur duke i kërkuar 500.000 euro dhe duke paralajmëruar se nëse nuk paguante, pasojat do të ishin të rënda. Menjëherë pas kërcënimeve, Sina është larguar drejt Italisë. Nga ana tjetër, Mzhika ka shkuar tek 2 kunetërit që administronin lokalin me qira dhe u ka thënë se nuk do ta gëzonin gjatë këtë biznes. Hetuesit besojnë se autori i shpërthimeve është pjesë e këtij grupi kriminal. Identifikimi i tij do të ndihmonte policinë në zbardhjen e të paktën 6 rasteve të shpërthimeve me tritol. Partia Demokratike zhvilloi protestën e radhës para zyrës së kryeministrit Edi Rama. Në fjalën e tij, Berisha kërkoi nga mbështetësit që të vazhdojnë betejën e tyre kundër qeverisë me fuqi dhe guxim, ndërsa u përcolli atyre dhe mesazhet që mori në Brazil, ku mori pjesë në Asamblenë e Unionit të Partive të Qendrës së Djathtë. Kreu i PD-s hodhi akuza ndaj kryeministrit Rama dhe zëvendës kryeministres Belinda Balluku, duke kërkuar edhe dorëheqjen e tyre. Përveç kryetarit të PD-s, në tubim fjalën e morën edhe deputet dhe mbështetës të opozitës. Kjo është foltorja e dytë e opozitës, por e para që mbahet pas vendimit të gjykatës së posaçme për të pezulluar zëvendës kryeministren Belinda Balluku. Pushtimi i Ukrainës, krimet e shëmtuara të njerëzimit. Një konflikt mes dy shokëve në zonën e institutit përfundoi në përdorimin e armëve të zjarrit. Marilen Jata u qellua me pistolet, ndërsa Plumbi e kapi në këmbë. 40 vjeçari ndodhet në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë policia identifikoi autorin e plagosjes, 36 vjeçarin Fatmir Froku, i cili u shpall në kërkim. Të dy personat më herët ishin shok me njëri tjetrin, por prej 3 muajsh nuk flisnin. Mbrëmjen e të dielës, Marilen Jata sapo u fut në një rrugicë, i doli përpara autori dhe e qelloi me pistolet. Qarkullimi në lotin e 3 të rrugës Qukës Qafploç po bëhet nëpërmjet një bajpasi të përkohshëm pas rrëshqitjeve masive. Edhe pse kompania ka nisur heqjen e shkëmbimeve, ende nuk dihet se kur ky aks nacional mund të rikthehet në normalitet të plot. Firma që ka ndërtuar lotin e 3 të rrugës Qukës Qafploç këtë të hënë është duke punuar për largimin e shkëmbimeve që ran të dielën në segmentin e kësaj rruge, duke e bërë të pakalueshme për mjetet. Për të krijuar mundësinë për qarkullimin e automjeteve në këtë aks nacional është hapur një bypass. Sipas inxhinierëve të firmës, ky segment rrugor nuk do të jetë i gatshëm për lëvizjen e mjeteve derisa situata të kthehet në normalitet të plotë. Masivi shkumbor që ra në Karaxhat ka qenë shumë i madh dhe duhet thënë se është shkarja e tretë në këtë lot, madje në një nga segmentet, njëra nga korsit vijon të jetë bllokuar për shkak të shkëmbimeve të pahequr në rrugë. Firma po punon për vendosjen e rrjetave në skarpatat më të rrezikshme të lotit të 3 të rrugës nacionale Qukës Qafploç, e cila ka kushtuar 260 milionë euro. Fermerët në Fier e Vlora ankohen për dëmet e shkaktuara nga përmbytjet e ditëve të fundit. Ata thonë se kjo situatë përsëritet çdo vit, ndaj shtetit duhet i jap zgjidhje përfundimtare. Edhe pse lumi Vjos tashmë është tërhequr në shtratin e tij, rreth 80 hektar tokë bujqësore në fshatin Çerven në bashkinë e Fierit është ende në ujë. Banorët thonë se të gjitha tokat e kultivuara me grur, jonç, lakër, por edhe me ullinj janë të përmbytura. Ata pohojnë se këto toka i disponojnë me ligjin 7501, edhe pse është tokë lumore, ata paguajnë taksa, por nuk dëm shpërblehen. Na përmbytën 153 ullinj plus 1 hektar jonç.
s'kemi shpresja, do vinë kot, do shënojnë, kot do ikin. Unë atje mund të kisha 200 litra vaj, që s'kam atje me kokër. Hajde shikojnë në vend. Fatmirësisht, argjinatura e ndërtuar pas vitit 2017 i mbrojti nga përmbytjet e banesave, por mos pastrimi i kanaleve kulluese ka bërë që tokat buz lumit jo vetëm të jenë në ujë, por edhe uji të mos tërhiqet. Ja ku i ke atje kam të 120 rrezullin. Atje s'pudesh do të me në alozhi, në papastri lej ullin e qojnë në lumaj. Ullin janë pa vjell. Kam të 1 hektar jonç. Tashin taksat i japim tëra, dom dorë shteti, nam, i japim, tashin nuk themin e kjo është mytën 2017, 5 vjet, ishim shirfatit, zoti, nuk na mbyti. Kësa rana ka mbyta, ka bërë dem kolosal. Po jo se më dëmtuar vetëm mua, po ne jemi në përgjithësi të dëmtuar këtu, se neve kemi të tëra mbjellë këtu, grur, elb, ullinjt aty kemi të pa vjela. Situata është në gjendë se për të ardhur, për shembull të vi skrepi, hapi kokën filloj qafje të lumi edhe të viktea, që të bjen ujrat. Se janë prishur, janë dëmtuar me grure, me qa janë, qas janë. E njëjtë është situata edhe në Novosel të Vlorës. Banorët shprehen se çdo vit përballen me të njëjtin problem, duke u detyruar të largojnë bagëtit dhe të ngrenin orëndit e shtëpive për të shmangur dëmet nga uji. Jo asnjë ndim, jo fare asnjë gjë, nuk na kanë nashu asnjë gjë, deri tash nuk kemi asnjë të dhenë. Po kemi frikë, uji është tërhequr për të tërhequr, po prap frikë kemi që të futemi në spitona, se është akoma thonë që do vi nga Greku, jo. Niveli në lumin Vjosa në ditën e 6 ka zbritur në 4.2 metra, nga kulmi prej 8.3 metra është arritur më herët. Ethet e garës në Albania's Got Talent janë shtuar, teksa të tjerë konkurrent do të provojnë sot në mbrëmje të bëjnë për vete jurin, ndërkohë mbeten edhe 2 javë nga netët gjysmëfinale të spektaklit që mban të mbërthyer publikun pas ekranit të Vision Plus. Rrugëtimi i spektaklit Albania's Got Talent vijon, ku një tjetër puntat surprizuese pritet sonte në ekranin e Vision Plus. Të tjerë konkurrent do të na zbulojnë talentet e tyre në këtë mbrëmje të 6 audicioneve përmes performancave mbreslënëse që do të befasojnë jo vetëm jurin, por edhe publikun. Do të jenë sërish antarët e juris Agron Lakaj, Adelina Ismaili, Elsa Lila dhe Castro Zizo, që do të duhet të përzjedhin mes më të talentuarve. Ndërsa kanë mbetur edhe 2 javë deri në netët gjysmëfinale, zgjedhjet bëhen gjithnjë më të vështira, por edhe më emocionuese. Audicionet po ngushtojnë rrethin, të tjerë konkurrent do të duan të marrin Golden Buzzerin e mbrëmjes. A do të mundet ndonjëri prej tyre të bëj Agron Lakajn të shtyp butonin e art? A do të ketë sonte një tjetër finalist që do t'i bashkohet Diego Zelkës, Nikolas Bushit dhe Dashnor Bushit? Nata e 6 e Albania's Got Talent do të dëshmoj edhe një herë se talenti shqiptar nuk një mosh apo kufi. Sonte do të shihni zëra që premtojnë, artistë që promovojnë dhe njerëz që guxojnë të ëndërrojnë fort. Ndaj, mos e humbisni prezantimin e talenteve të radhës, por edhe shumë surpriza në orën 21, vetëm në ekranin e Vision Plus. Kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.